Scusa, posso farti una domanda? Cerco fratelli Agaliu. Agaliu? Agaliu, sì. Oh, miku im nuk është problem fare, hajde. Andiamo, andiamo. Punë. Ciao. Piacere. Io sono Agaliu, attore varietà di Valona. No, io cerco grande impresa, ferramenta, fratelli Agaliu. Non un attore, no. Ma Ah, po ky kërkon vëllezit Agaliu. ore. Profesionale bashkohore. Është firma Agalliu, imazh i ri, larmishmëri pajisjesh, cilësia që unë kërkoj. Tubo nafte, tubo hidraulike, tubo ujë petashuke të të gjitha llojeve, të gjitha rekordet e presionit për gaz dhe për naftë. Sareçineska presioni për gaz dhe naftë, rekorde nafte të çdo tipi, elektroda, tel argon, bojra hekuri, bojra për mjetet detare dhe për konstruksionet metalike, për ndërte firmat më të mira gjermane dhe italiane, Safro, Dronco, Jotun, transporti garantuar, cilësi e pa diskutuar. Na gjeni në rrugën e vjetër Vlorë Fier Skrofotin. Ofertë punësimi. Media Bar kërkon të punësoj kamarier ose kamariere, banakier ose banakiere. Për më tepër informacion, paraqituni pranë Media Bar. Kati dytë tek televizioni Apollon ose kontaktoni në numrat 069 70 66 213 069 51 27 033. Media Bar, ju mirëpresim. Lehtësi në aplikim. Financimi deri në 90% të vlerës së investimit. Financim individual deri në 500.000 lek. Financim SME deri në 3 milion lek. FAFSHA, bashk në çdo hap të investimit tuaj. Të frekuentosh sallonin e bukurisë Brunaldo do të thotë të duash trupin tënd, të ndjesh të bukurën dhe elegancën. Trajtim floku, prerje, krehje, stilim, rregullim nusesh. Këndi estetikës, manikyr, mbushje me xhel, zgjatim me tipsa, zgjatim me letër, thonj me xhel, linja IBD magnetik. Pedikyr nga format më të njohura në Europë. Maska për fytyrën nga firma Matis. Tatuazh vetullave. Produkte të reja për trajtimin e flokëve. Në sallonin Brunaldo vjen qim dhe shumë llojshmëri ngjyrash, e cila është tërësisht pa amonjak, një bojë bimore për ata persona që kanë probleme me skalpin, që kanë flokë të dobët, për gra shtatzënë e të tjerë. Ju mund të zgjidhni edhe shampot kolor Dialai Diarecis, trajtime të linjës L'Oreal për flokë të dëmtuar, të cilët riparohen në vetëm 6 javë. Së fundmi mbërriti në sallonin ton edhe Smart Boardi, që garanton flokë super bjond as pak të dëmtuar, ndërsa punës dhe çështjeve sociale, për kurse parukerie, estetike dhe thonj me xhel. Regjistrimet kanë filluar. Shitje produktesh kozmetike profesionale dhe veshje intime të firmave Pierre Cardin dhe Lovely Girl. Salloni Brunaldo ndodhet në lagjen 11 janari përballë QTU Fier.